Bani durve, vëlla. Po. A, sa mund të kena? 20 minuta këto? Çfarë ore? Sa kanë një tjerë, ta man. Një orë, është më shumë. Miri më duket sikur nejti shumë fare. Kanë nejtë më shumë ata. Miri me këtë? Me Selin. Se sa muhabete kanë për të bërë, e kupto ti? Po çfarë? Po? Sa muhabete kanë për të bërë edhe njëjta gjëna. Miri ashtu mundun gjitha format me nxjerr keq Gretën, edhe me nxjerr Selinin si të pafajshme. Kur Selini ju dha mundësia e dytë herë nga Ledioni në Prime të dyjave, ju dha mundësia për t'u sqaru. Se ai nuk ta thot me zë, po ta bën të kuptosh. Normal. Kështu që do jesh ti e aftë. Këto të dyja e mohun, Po s'është problemi i Gretës, me historinë e saj personale. Problemi është se Selin, momenti që ka pa Gretën, do të kishte mbrojt veten, o Flori, do të kishte thënë si që do të thote. Se s'do me i prish punë. Po jo, mo si që do të thote, do të thote e kam kunat. Po, kam kunat. Pse ta thote? Po sepse ne zbulum pastaj, si pse ta thote. Ne zbulum, mund të jetë, është dyshuese. Nuk ka lidhje. S'ka të boj, është dyshuese. Për zotin është jeta e tyre private, jo, s'ke që mund Jo, po je banore Big Brotherit, je banore Big Brotherit. Po pra, po nuk mund të kërkosh llogari. Nuk i kërko kush llogari, por normal që unë mendoj që ti je fut me skema. Mimi, e po. Unë s'po them kush nuk po merret me historinë e asaj personale, asnjë. E lëshove çik. Ë? E lëshove çik. Jo, s'ka të bëj fare. Po, s'u fik drita. Ku fik? E kuqa, kjo.